Mi mbrëma të dashur shikues, mirë se po takohemi sërish bashk edhe këtë shtun, ku si çdo javë tjetër ju kemi sjellur materiale nga më të lloj-llojshmet. E para se ta thoni ju, po ju tregoj unë se sonte i kam ka flokë si Beyoncé në Met Gala 2015. E nisim tani me materialin e parë. Ngjarjet e fundit në Kumanov na trënditën të gjithëve dhe menjëherë në të gjitha rrjetet sociale e filluan të vendosin hashtagun me Kumanovën. Por në anën tjetër sa u treguan human njerëzit në një koncert që organizoi këngëtarja nga Maqedonia Big Mama, ku mblodhi të gjithë kolegët e saj. E shohim bashkë në vazhdim se kush ishte prezent nga artistët tanë dhe sa njerëz u mblodhën. Ngjarjet e fundit të Kumanovës mërzitën të gjithë ata që ndihen në radhë të parë njerëz e së dyti shqiptar. Me familjarët që përjetonin tmerrin, u bëm të gjithë të prekshëm dhe ofruan mbështetjen e tyre me anë të rrjeteve sociale. Por a ishin të gatshëm këta njerëz të ofrojnë për krahin e tyre kur në pyetje është me të vërtetë ndihma? Zakonisht në koncertet e këngëtarëve arrin të grumbullohen 3500 deri në 4000 njerëz. Ndërsa kur është fjala për koncertet e bamirësisë, jo gjithmonë jemi human. Koncerti për ndihmë ndaj Kumanovës ishte organizuar të mbahej në Universitetin Juglindor të Tetovës, më konkretisht në parkun e shkollës. Moti me diell po ndihmonte që të mbani në disponim ata që kishin ardhur. Skena ishte ndërtuar mjaft e madhe për të pasur mundësi performimi të lirë për këngëtarët. Por Elita 5 dhe Lori Kaçka, përveç prezencës së tyre, paguan edhe biletat si gjithë të pranishmet. Si fillim, këngëtarja e njëkohësisht organizatore e koncertit Big Mama ishte ajo që hapi këtë mbrëmje me një fjalim të prekshëm për gjithë ato familje nga Kumanova. Ishte para parë që në orën 18 të fillon të koncerti, por a e zyrtarisht filloi në orën 20. Publiku nuk erdhi me kohë dhe si fillim Bigi ishte në stres të papar. Jo gjithçka po funksiononte siç e ishte paramenduar. Filozofia e kësaj koncertit është krejt lotët e asaj vajzës, cila qarkullon nëpër krejt rrjetet e socialeve, po ashtu lotët e atij burrit të plak, edhe më vetë ndodhi që pëndodhin, nuk janë gjëra të bukura, nuk janë gjëra që cilat të duhet kënaqemi se që pëndodhin, kështu që iniciativa është zemra u prek Allah. Veshja saj e bardhë me kuror lulesh në kokë simbolizon të paqen dhe kërkimin e ndaljes së dhunës kundrejt popullit shqiptar në Maqedoni. Ishte kujdesur në çdo formë të dhuroj mesazhin adekuat për qytetarët e Kumanovës. Në mbrapa skeni kishte vetëm disa këngëtarë, pas që të tjerët po vinin nga Shqipëria, Kosova e po bashkoheshin në një qytet. U pan të zhgënjur me mungesën e atyre për të cilën kishin nevojë si kur më parë, publiku po mungonte. Sinqerisht kam et pa fjala, no comment. Kam mendu minimumi do jenë ja 2-3 vet, minimumi. Para një jave na ndodhi njëjta gjë, shumë emra, shumë këngëtar për me ndihmuni Voice Smooth edhe ishin 30 këngëtare, nuk ishin 150 publik. Mjen shumë keq. Pse nuk ka njerëz? Pse nuk ka njerëz kur ne, domethënë, kemi ardhur për një qëllim? Sa të pak t'ja zbusim dhimbjen, sa unë e di që ata kanë nevojë shumë. Por sa të pak t'ja zbusim dhimbjen fletrive tonë Kumanov. Po sa i përket publikut, nuk është hera e parë që zhgënjehemi prej publikut që nuk i mbushin sallat. Ne me kontributin ton sa mundemi e kemi kemi bot tonë. Ato që s'kan ardhë mund jetë shumë keq. Ishte koha që emrat që ishin të praneshëm të ngjiteshin dal nga dal në skenë e të japnin maksimumin e tyre. O, Bigi, çka po bën? Derisa po afrohej koha që këngëtarët të performonin, muhabet kishte për secilin nga pak. E çuditshme, për të parën herë shë këngëtar të grumbulluar me bollok në një vend pa shtyer inat e pa injoruar njëri tjetrin. Emrat e pranishëm ishin të shumtë, por kishte edhe nga ata që munguan edhe pse kishin dhënë fjalën që do venin. Shpat Kasapi, Adrian Gaja dhe Floriani, Mirie Braha, Naima Bazi, Silva Gumbardi dhe Dafi. Nata po bente nga dalë skena po ndizej, të gjithë u dorzuan kur në skenu në gjithë Aurelia Gaqe. Edhe Rozana Radi pas një kohë u kthye në skenë dhe performoi këngët patriotike, por si ajo që din të flasë në theksin e Tetovës, vështirë se kopjohet. Qysh jam unë, a jam e? A jam e?
Artistët po japin maksimumin e tyre e kështu po i vjen edhe fundi i koncertit rreth 4 orash. Me siguri, ju kujtohet kjo fytyrë angjëllore që bëri të gjithë të përlotemi. Kjo është ajo. Vajza e vogël nga Kumanova që na bëri të kthejmë kokën e të shohim se çfarë po ndodh aty. Sot, ajo ishte veshur në të barë dhe po çante serish, por njëkohësisht po merrte dashuri sikur më parë nga të gjithë të pranishmit. Me performancë për mbyllëse të koncertit, Big Mama këndoi shoqëruar nga fëmijët, që po japin mesazhin për paqen dhe lumturinë tyre. Nga ky koncert thuhet se u grumbulluan 8000 euro, e që ditën e njëjtë u dhuruan tek familjet që humbën gjithçka. Por një premtim u dha, me kaq nuk do të mbetet. Fushata për ndihmë të Kumanovës do të vazhdojë në forma tjera. Edhe këngëtarët nuk e kanë pa dhënë nga një mesazh secili. Dua vetëm të them që gjithë populli është me ta, qoftë edhe nga ana shpirtërore. Kam përshtypjen që neve duhet jemi gjithë kohës bashkë, për me dhuru sa më shumë, me shku nëpër gjitha territoret, kudo ku ka shqiptar. Me atë që bëj më mirë, duke kënduar, me mesazhin që do përcjell me këngët, besoj që e kam dhënë. Kënga ime thot, Shqipërinë e dua se jam shqiptar, Tetovën, Kosovën, Malnezi, Kumanovë, Ngostivar, në kretë vëndet kur janë shqiptar, i du se janë kretë shqiptar. Ky gjest që na jemi këtu, më dhënë, ka një farë prapavijet që na jemi mrapa për kraje për qatë që ka nevoja ata, në qatë forma që ka nevoja ata. Mesazhi im është qëndronit forë, sepse gjithë jemi bashkë dhe normalisht shqiptarë shqiptarin ku nuk e lëshon, që qëndronit forë, sepse jemi bashkë. Po ta kishtë me qenë shumë a mirë, mos kishtë pasë lufta. Vetëm fakti që ne jemi mbledh këtu sonte për gjithë viktimat e Kumanovës, përveç artistëve të shumë që kanë ardhur dhe gjithë publiku të mrekullueshëm të Tetovës që e kanë mbush këtë shesh plotë për plot, tregon që ne sot jemi të bashkuar më shumë se kur.